Mirëdita dhe mirë se erdhët, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në MCN Ekonomi, në takimin tonë të përditshëm nga e hëna në të premte në orën 14 dhe ditën e sotme do të flasim për iniciativën e qeverisë për legalizimin e kanabisit me qëllim medicinal, pra kurativ. Është kjo iniciativa e ndërmarrë nga qeveria, ende nuk është e qartë se çfarë do të ndodhë, si do të funksionoj kjo industri në Shqipëri. Ne kemi përgatitur një material të parë i cili sjell eksperiencën e vendeve të tjera që e kanë tashmë të legalizuar kanabisin për qëllime medicinale. Po ashtu kemi edhe një deklaratë kryeministrit Rama pas këshillimit me qytetarët për legalizimin ose jo të kanabisit dhe i komentojmë atëj. Më shumë se sa 20 shtete në mbar botën kanë legalizuar përdorimin mjekësor të kanabisit. Argentina, Australia, Brazili, Kanadaja, Costa Rica, Kiproja, Izraeli, Italia, Jamaika, Lebanoni dhe Malta janë disa nga vendet në të cilat zbatohet një program i caktuar për konsumimin e marijuanës me qëllim kurimin e disa sëmundjeve, përfshirë këtu epilepsin, kancerin, sklerozën e shumëfisht apo edhe sëmundjen e Alzheimer. Mënyra e menaxhimit të programit bazohet në legjislacionin e secilit prej vendeve, i cili shërben si regulator për sasitë që konsumatorët marrin në pikat e licencuara nga shteti. Sipas studimeve të kryera, nuk janë identifikuar dallime në efekte anësore mes individëve që konsumojnë kanabis mjekësor dhe atyre që konsumojnë kanabis për përdorim vetjak. Vendi që udhëheq sot debatin për legalizimin e kanabisit është SBA-ja, referuar të dhënave. Shitje totale të kanabisit në këtë vend ishin 25 miliard dollar për 2021-in, ndërsa 91% e qytetarëve të rritur amerikan kërkonin të legalizonin kanabisin edhe për përdorim vetjak. Kjo industri në SBA ka sjell ndikime në të gjithë sistemin ekonomik, pasi ofron rreth 430.000 vende pune. Duke u shilluar me mbi 5 milion shqiptar, emigrantëve dhe gjithë atyre që kanë kursime nga puna në Zez, duhet të japim rrugë tani që të formalizojmë të gjitha të ardhurat. Ashtu si kundër, duhet krijojmë vende të reja pune me ngritjen e strukturave teknologjike për përpunimin e kanabis për qëllime mjekësore, se nuk është për qëllime përdorimi vetjak. Vitin tjetër do t'i pyesim shqiptarët, pa tjetër, e doni për përdorim vetjak? Do t'i pyesim, se e kam bërë treqregu i vendeve të botës. Prezantojmë një herë të ftuarit e mi për ditën e sotme për të diskutuar më gjërësisht për këtë çështje. Kam kolegen Ola Xhama, gazetare ekonomie, kënaqësi të kem në studio sot. Faleminderit për ftesën. Vladimir Karaj, gazetar pranë Birn, kënaqësi gjithashtu të kem në studio sot. Dhe Malind Lazimi, ekspert ekonomie. Mirëdita Lazimi. Mirëdita. Pra, siç e dëgjuam edhe nga komenti i kryeministrit, në një plan të parë ne flasim për përdorimin e kanabisit për qëllime mjekësore dhe do të ketë vitin e ardhshëm, ka deklaruar kryeministri, një tjetër seancë pyetjesh me qytetarët nëse do e legalizojmë ose jo edhe për përdorim vetjak. Xhama, në një panoram të parë, pse të mos legalizohet kanabisi në Shqipëri? Në fakt, legalizimi i kanabisit është një treg dhe një sektor i cili mbart shumë rrisqe. Mund të flasim që nga risku i informalitetit, që nga risku i dëmeve në shëndet nëse përdoret nga qytetarë të cilët janë nën moshën 18 vjeç pra fëmijët, ka po ashtu edhe rrisqe sociale dhe mund të ketë edhe rrisqe të përdorimit individual shëndetësore. Ndërkohë që kemi disa nën produkte të kanabisit që mund të përdoret për qëllime mjekësore, produkti që tregtohet më shumë aktualisht është vaj. Pra qeveria duhet të vendosë dhe të zgjedhë nëse do të legalizojë tërësisht kanabisin, do e legalizojë për qëllime mjekësore apo nuk do të legalizojë kanabisin. Për një realitet ekonomik siç është Shqipëria, ku edhe në tregje të flasim për miellin, nuk e dim nëse e kemi të sigurt, nuk e dim nëse i kemi përqindjen e proteinave në nivelin e kërkuar. Në nivelin e kërkuar, Shqipëria është një treg i pasigurt. Imagjino tani të flasim për legalizimin e kanabisit. Unë jam pro ekonomisë lirë, unë jam pro që një produkt i cili shitet në tregun informal dhe nuk mungon, dhe kur tregu e kërkon pa tjetër që do ta plotësoj kërkesa private e licencuar apo jo, të jetë më mirë e kontroluar se sa të mos jetë e kontroluar nga shteti. Pra, një konsumator që e ble, ose nëse kompanitë farmaceutike ka nevojë për nën produkte të kanabisit, ta marrin dhe ta sigurojnë këto.
Por risqet që mbarten për Shqiprinë dhe zbatimi që kemi parë në fusha të tjera, qoftë te lojrat e fatit, qoftë tek shumë sektor të tjerë ekonomik, nuk e dim se sa do mbrohen shtresa sociale të caktuara. Dhe këtu flasim për të rinjtë dhe fëmijët. Për të ndalur më gjerësisht, po, në një pamje të parë. Mendoj që para se të flasim për legalizim, do të flisim nëse do të kemi apo jo dekriminalizim të disa të vepra penale që lidhen me kanabisin. Sot Shqipëria ka një numër të madh personash të dënuar për kultivim kanabisi, kryesisht pjesa më e madhe e këtyre janë fermer, janë fshatar në zona të thella, në zona malore të Shqipërisë, një pjesë të cilëve për një sasi shumë të vogël rrënjësh, dhe mendoj që nisja po themi qendrimet publike të kryeministrit mbi legalizimin e kanabisit nga një anë janë tregon një farë liberalizimi të vendit dhe nxisin këto njerëz që të kultivojnë apo të vazhdojnë kështu, duke rrezikuar në fund të përfundojnë në qeli. Sepse sepse është si thua debati poshtrohet së prapti. Ne po fillojmë të flasim për legalizim të kanabisit mjekësor, ndërkohë që e kemi me ligje, me kod penal, të dënueshme kultivimin, kemi disa edhe përdorimi apo mbajtja e një sasie të caktuar mbi një sasi minimale që quhet përdorim personal, rrezikon disa vite burg. Sepse varet se si konsiderohet nga gjykata, sepse varet se si do të interpretohet, nëse është për të shitur, nëse e ke mbajtur për përdorim personal. Pra ka shumë njerëz në Shqipëri në burg tani për sasi shumë të vogla kanabisi që dhe praktikisht para se të shkojmë të flasim nëse do legalizojmë, ne do të flasim për se sa do ta ndëshkojmë apo si po ndëshkohet apo nëse duhet të vazhdojmë ndëshkohet. Pra diskutimi duhet nis nga këtu, lazimi. Shiko, unë them që është debat i rëndësishëm dhe është shumë kompleks, dhe më kapi pamjet ligjore, penale, psikoekonomike dhe sociale ose morale. Kështu që në këtë vështrim u besoj moralisht dhe themi ka debat nëse duhet të legalizuar apo jo, qoftë kanabis mjekësor nga ana ekonomike nuk ka si problem, pra në parim mund të diskutojmë për shkak se ka shumë shtete përfshirë dhe shtete fqin që e kanë bërë këtë gjë. Nga pikpamja tjetër ligjore, them që jam dakord me kolegun, sepse duhet fillimisht kemi një lloj dekriminalizimi të përdorimit të kanabisit, kuptimin e përdorimit vetjak. Por ndërkohë jam kundra legalizimit për arsye rekreative. Pra thënë ndryshe, mos konsiderohet si vepër penale edhe në raste të kush, qoftë në sasi të vogla, ka konsumuar, por ndërkohë nuk duhet bëhet legalizuar se diçka që një madh më blesh kudo në market dhe kjo pastaj është debati social se çfarë lloj shoqërie duhet ndërtojmë. Do na pyesë vitin tjetër kryeministri. Në pikpamje ekonomike them kryeministri padyshim që këto i ka pyetur teorike sepse edhe pyetja që është bërë fillasi këtë vit besoj se përgjigje ka pasur fillim. Thjesht është dashur një alibi për të thënë që e kemi marrë vendimin por na duhet një lloj alibie për të thënë që qytetarët që kanë pro. Kështu që unë këtë kuptim them që legalizimi për arsye kanabisi strikt dhe në kushte gati laboratorike prodhimit saj ka interes, por pikpyetja nda, duke pas parasysh që Shqipëria ka një histori shumë dhimbshme me përdorimin e kanabisit, duke kemi parasysh që si çdo treg, qoftë tregu në le të themi alkoolit, ju e marrim me vitet 30, para që kohë sa ishte prohibicioni, pra në Amerikë, lulëzuan bandat, lulëzoi Al Capone. Pra kishte diçka të ndaluar si ishte alkooli, pra ka një vlerë më të shtuar në treg. Pra ka shumë në atë situatë kemi qenë vitet e fundit. Këtë vitet e fundit kështu kemi qenë. Çështja është e tillë që a do duhet që të shkatrojmë në farmën mënyrë ose të zbusim rolin apo fuqin që kanë bandat apo krimet organizuar në raport me biznesin e kanabisit, unë them që legalizimi për arsye kanabisit mjekësor, nëse bëhet në mënyrë kontrolluar, nëse kemi licenca të dhëna për kompaninë ndërkombëtare, sepse debati është i tillë, ne mund të japim licenca pa fund, siç ka dhe Maqedonia, por janë dhënë biznese lokale, janë dhënë në mënyrë abuzive, dhe nga atjetër nuk kanë garantuar një treg. Çështja është që nëse qeveria ka një plan të mirëfill, model succession, si do të funksionojë. Kjo është e tillë. Duhet nga prodhimi, përpunimi, shitja të jetë kontrolluar dhe personalisht mendoj që më mirë të jenë 2-3 kompani ndërkombëtare, ku ti ke garanci që ajo që prodhohet do shkojë për kanabis mjekësor, do prodhohet në Shqipëri, do ketë vlerë shtuar dhe do shitet si vaj kanabis me vlerë që mund shkojë gati 95.000 euro për litër. Pra, kështu që në këtë kuptim u them që nëse bëhet në mënyrë dur, por ne kemi dyshimet tona sepse e dim si funksionon, mund të jetë një efekt shumë pozitiv sepse mund nxjerr jashtë loje dhe jashtë tregu pikërisht grupet kriminale të cilat në kushtet aktuale po bëjnë biznes për shkak të mungesës legalitetit të kanabisit. Pra, kështu që unë them që hajta shikojmë këtë perspektivë dhe dua të shikoj se çfarë ka plan qeveria. Për momentin kemi shumë dyshime sepse kemi parë çfarë ka ndodhur më parë. Maqedonia ka qenë shumë entuziaste në edhe për sa i përket arrobave buxhetore, gjë që nuk i analizuar, ka vetëm pak subjekte po operojnë. Kështu që dhe besoj që qeveria moralisht e ka marrë një vendim, qoftë për kanabisin rekreativ nëse thot vitin tjetër, pra do të thotë që mund ta lejoj, qoftë për kanabisin aktual mjekësor, për cilin thamë një herë, nëse bëhet në mënyrë siç duhet dhe ka këto garanci që thashun,
mund të jetë një, pse jo, një ardhur e mirë, qoftë për eksportin, qoftë për taksat buxhetore. Nëse mund të shtoj diçka, atëherë, nëse shohim nismën që ka propozuar qeveria, ne nuk shohim ku po nisim edhe ku do të shkojmë. Shohim një nismë e cila nuk ka një orientim. Njëherë kryeministri thotë që do ta legalizoj për qëllime mjekësore, pastaj do të pyes nëse mund ta legalizoj edhe për qëllime individuale. Që te kjo pjesë nuk ke se çfarë analize të bësh, sidomos nga ana ekonomike për të cilën jam përpjekur që të bëj. Nëse marrim modelin e Maqedonisë së Veriut, është një model i cili ka dështuar. Nuk ka sjell të ardhura, janë 61 kompani që janë të licencuara dhe ato së fundi kanë deklaruar që janë drejt falimentit. 5 kanë qenë funksionale. Pra, ka skaduar bima e kanabisit. Që e kanë patur stok, duke qenë se lejohet vetëm eksporti i vajit të kanabisit. Pra, nëse shohim një model që ka legalizuar vetëm për qëllime mjekësore, shohim që ka dështuar. Pastaj, pyetja që lind është, sa kapacitet e ka Shqipëria për të prodhuar, deri në sa, me cila tregje konkuron, sa është kostoja që shitet kjo, sa shitet për një gram për përdorim vetjak, sa shitet një gram për përdorim mjekësor. Janë disa shifra që po të shohësh sot tregjet, janë shumë herë më të shfryra se sa ato që artikulohen politikisht. Dhe në fakt, te nisma e propozuar, qofte dhe te një projekt ligje që qarkulloi para 2 vjetësh, nuk pash asnjë studim të mirëfillt ekonomik që sa do të përfitonte Shqipëria. Ka dhe vende që kanë patur model të suksesshëm, ke Kanadan, por ama ka fituar vetëm prej taksave 15 miliard dollar kanadez që nga tetori 2018 kur e legalizoi deri në janar 2020. Edhe Shtetet e Bashkuara 25 milion dollar të ardhura kanë qenë për vitin 2021. Ka patur disa modele të shteteve që kanë zbatuar nismën e legalizimit të kanabisit, por aty ku ka patur sukses ka qenë përdorimi vetjak individual plus përdorimin mjekësor. Gjithsesi, këto janë vende, si shembulli që solle Kanadaja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është edhe Gjermania, po janë vende që kanë një industri farmaceutike shumë funksionale dhe shumë të zhvilluar, janë vende që pashtu kanë industri e shpërndarjes dhe industri kozmetike, që janë dhe dy drejtimet kryesore se ku shkon kanabisi për qëllime medicinale. Pra e tham, janë 25 miliard të ardhurat që Shtetet e Bashkuara kanë marrë për vitin 2021, dhe tashmë në fakt ky përdorimi i kanabisit e ka lënë më njan moralin, të paktën në botë, ne jemi akoma në këtë fazë që flasim edhe për çështjet morale. Nuk mendoj që në Shqipëri është shtruar ndonjëherë si diskutim, dhe as kryeministri nuk shoh ta këtë shtruar si diskutim të moralit e të tjera. Ajo që po thoja dhe që shkon me edhe me atë që sapo tha Ola, është ideja që ne jemi pa plan, jemi pa një ide konkrete se çfarë duam të arrijm, dhe jemi në një vend ku deri para 2-3 vjetë, deri para 2-3 vjetësh policia shkatronte plantacionet e kërpit, që është po e njëjta bimë, ngjashme me bimë, por që nuk ka nivele të drogës, sepse dyshonte që kanabis dhe në vend nuk ishte laborator për të testuar se sa ishte TCH-ja, kanaboidi në bimë. Dhe derisa jemi në këtë fazë, pra ku ende nuk dallojmë dot kërpin nga kanabisi që përdoret si drogë, nuk e di se çfarë jemi në gjendje të bëjmë për të ndaluar, po themi, abuzimin, apo për të ndaluar pastaj tregtin të miturit e tjera. Kanabis në Shqipëri, në Tiranë të paktën, ku jetojmë, përdoret lirshëm, në kuptimin lirshëm, jo se policia nuk e shtrëngon ose nuk i ndalon, por nëse futesh në rrugica, ndjehet era atyre që konsumojnë cigare, gjatë gjithë kohës, nuk është diçka që njerëzit, si thuash, telefonojnë policinë sapo e shojnë, nuk ndodh kjo. Pra nuk ka ndonjë reagim të kësaj natyre, por ajo që po bën qeveria dhe që për mua në duke më shumë është një spekulim për të krijuar një temë debati që në fakt nuk ekziston, se sa është një përpjekje vërtet për të shkuar drejt legalizimit të kanabisit, i cili nëse do të kishte një gjë të tillë, qeveria do të fillonte praktikisht duke legalizuar, po themi, ose duke njohur këto kërpin dhe nivellet e caktuara të TCS në kërp, apo duke normalizuar kriminalizimin deri në çfarë mase do të dënohet etj. Dhe pastaj mund flisnim pastaj për legalizim për qëllim mjekësor apo industrial apo për përdorim në masë. Lazimi, ti nga administrata ke eksperiencë. Si hartohen ligje? Të paktën kur kemi të bëjmë për çështje të caktuara. Domethënë ka një, se është ajo që jemi duke diskutuar, që nuk ka një studim, nuk ka një analizë, ne nuk e dimë nga erdhi kjo ide. Pse tani? Nuk është asgjë. Do shkoj, çfarë analizë është bërë, më fal, marrim eksperjenca praktikisht si funksionon. Ne marrim eksperjenca nga vende të tjera ku ka qenë funksionale, pra ka dhënë efekt,
apo bëjmë studime dhe dalim. U besoj se është një mix kaotik në mënyrën se si ne funksionojmë pak në nivel qendror dhe për vitesh tashmë. Debati mbi legalizimin e kanabisit, më sa më mendon që vitin 2013-14 ndoshta ish deputet atko, zoti Kokdhima e ka hedhur treg. Nuk është ishte e rishta, sepse shumë shtete në Europë tashmë e kanë, së fundi Polonia është shumë e suksesshme në kanabisin mjekësor se të mos për arsye farmaceutike. Kështu që në kuptim nuk po diskutojmë qëllimet e mira ndoshta, nëse do ketë një qëllim mirë nga qeveria. Ajo çfarë ne po diskutojmë është cilat janë mjetet, mekanizmi që ky qëllim i mirë do përkthehet ndoshta në rezultat pozitiv, qoftë për pikpamje ekonomike të paktën. Pa u futur te debati moral, dhe un jam shumë dakord që na pikpamje rekreative, un jam personalisht kundër sepse këto krijojnë një kulturë të përdorimit të kanabisit diçka shumë normale si duhani, gjë që un nuk doroj as për fëmijët e mi, po as për gjeratën ku po jetojmë. Kështu që thën këtë, pastaj diskutimi është i tillë që ajo që thash un, duhet një model zinxhiri plot. Nga momenti që prodhohet, ku dhe qeveria do të jetë pjesë, për mendimin tim, nëse kjo gjë do bëhet seriozisht, më shumë të dedikohen energjitë e policisë, shtetit, e instancave shtetërore për të menaxhuar pak të një treg i cili në disa mënyre do të më lehtë nëse të menaxhohet kështu, sesa të kemi fushata të tilla ku beqitra mira policë shkojnë nëpër male, fusha e kujt do çfarë për të bërë këtë, sepse çfarë ndodh është që çmimi i kanabisit deri ku do bie. Pra që kosa shteti mund të jetë pjesë me një kompani ndërkombëtare, pse jo, ku të bëhet pjesë e gjithë të zinxhirit, nga prodhimi, ruajtja, sepse kjo ka të bëjë me edhe sigurinë territoriale. Ne tashmë ne po flasim, kemi territori që nuk menaxhon dot. Atëherë do duhet bërë paktën disa zona pilot, ku ka dhe interes për të madh, edhe për prodhimin, edhe për përpunimin, edhe për shitjen. Është kjo një pyetje, në cilat zona do mbillet, do të bëhet? Po mundon të bëj një plan biznesi që se ka sot qeveria, po them si duhet bërë. Pra nëse ka kompani kanadeze, cilat janë më të rëndësishme në botë, më suksesshme, pse mos marrë model till, pse mos vjen një kompani kanadeze madje vjen në Shqipëri, që ti e bën në mënyrë të kontrolluar dhe di që ke tregun e garantuar, sepse diskutimi sot është që ne kemi aktualisht në vit gati 500 milionë euro eksporte të bimë medicinale. Pra do të them këtë që ka një potencial pozitiv të pik, ku ti të bësh prodhimin në mënyrë të kontrolluar, të bësh menaxhimin e saj dhe me instancat shtetërore ku kontrollon territorin në farë mënyre. Së treti është element punësimi. Tani këtu do kam një debat ose kam një lloj nuance, sepse vërtet mund të ketë punësim me paga më të mira për buqit, fermerët, po kemi një risk që mund të lëmë pasdore kulturat më të rëndësishme që janë ushqimore. Dhe në kontekstin aktual, këtë çështje ku do ndalemi. Në kontekstin aktual ku kriza e çmimeve është problematike, për mua do ishte më rëndësishme që fermerët meshin me domate, kasavese, me grurin e tjetër sesa me kanabisin. Pavarësisht në vlerë shitje, kanabisi patjetër mund të ketë vlerë më të madhe. Pra, edhe nëse fermerët paguhen më shumë në këtë sektor, padyshim mund të krijojë probleme në prodhimin e produkteve më bazike ushqimore që i duhet Shqipërisë, sidomos në muajt e ardhshëm, vitet e ardhshëm ku edhe kriza ushqimore është te pragu i derës. Kështu që do të jemi unë them, duhet jemi kujdesshëm që bëjmë model i cili mos jetë i shpejtë dhe mos ketë dhe interesa prapa, sepse ne e dimë shumë mirë që nëse rasti i Maqedonisë kanë qenë ish po them klientë qeverisë, ish njerëz lidhur me ministrat e qeverisë, nuk kam asnjë çudi që edhe këtu mund të ndodhte tillë. Por mendi që merr licenca nga njerëz lokal që kanë ekspertizën, eksperiencën, asgjë, atëherë un kam dyshimin tim që ata mund përdoren për arsye prap, si thua, trafikimi, sepse problemi kryesor është që pra që kosa në vendet tjera nuk është realizuar, si që është Italia, risku është që sërish do ka interes për njerëz, për biznese, të rast ilegale, bandat të rast, që të bëjnë prodhimin dhe të ashesin në Itali, pra që kosa nuk është legalizuar. E vetëm gjë pozitive do ishte nëse do legalizohej dhe prodhimi në Itali dhe vetëm përreth ku ti s'kishte çfarë të bëje më. Dhe shumë do bie për tokë. Pra është një lloj si alkooli që ishte i paligjshëm, një lloj si, më fal për banalitetin, prostitucioni, në fakt që është debat tjetër që mund ta bëjmë këtu, po qartazi në vend ku është legalizuar prostitucioni është më lirë se sa në vend ku është legalizuar në kuptimin e çmimit. Pra, kështu që them se po pati një sajë gjithë mirë. Po pati një model biznesi funksional, po pati një llogari dhënie raporte transparencë për publikun, mund të jetë një instrument i mirë për të eksportuar, për të nxjerrë disa të ardhra buxhetore dhe jo vetëm për pusuar disa njerëz, cilët janë. Por nga pikpamja tjetër ne kemi gjithë dyshimin që thashë një herë, për shkak se çfarë ka ndodhur në Shqipëri këto vite fundit e për shkak të asaj që duke që ka një lloj prapaveprimi ose prapavije nga ana e qeverisë për të, pse jo, krijuar ca klientelizma në këtë fushë, atëherë padyshim që mund të kthehen në abuzivitet. Por unë them, nëse kontrollon licencimin, pra nuk kemi më shumë se 3, 4, 5 licenca dhe kushtet jetë operator ndërkombëtar, cili të ketë garanci për shitjen. Momentin që kjo nuk bëhet, atëherë unë padyshim them që njerëzit që marrin licencat mund të bëjnë edhe trafik të kanabisit. Askush nuk mund ta garantojë sepse askush e shef bimën sa e ka pe hashin sa ka. Këtë të. Dama, para se të kalojmë te pjesa që çfarë mund të prodhojë kjo industri, sa para, sa të punësuar, pse tani? Pse kanabisi dhe pse tani? Si e sheh? Në fakt, nëse e shohim me pikpyetjen nga ana ekonomike, pse tani, do të thoya që jemi vonë.
Jemi vonë me rajonin, edhe në fakt Italia laboratorët mjekësor ka nisur që t'i licensoj, nuk e ka përhapur në siç është modeli Maqedonisë Veriut kultivimin, por laboratorët që bëhet përpunimi lule së kanabisin janë legal në Itali. Pra jemi vonë dhe mbrapa me shumë vëndet të tjera. Nëse do të fitosh nga ana ekonomike, duhet a kishim bërë komo për para. Me gjitha të, unë kam një dyshim shumë të matë nëse do të arri të bëhet apo jo. Nëse aspiratat e vëndit ton janë që ne të shkojmë në bashkimin e Europian, unë dyshoj që do të bëhet amnistia fiskale, unë dyshoj që do të bëhet legalizimi i kanabisit, dyshoj edhe për disa nisma të tjera të qeverisë, nëse institucionet e bashkimit Europian do të lejojnë, sepse ne kemi parë shumë modele praktike dhe shumë projekt ligje të cilat kanë shkuar deri në seancë plenare për të votuar dhe pas deklaratave që kanë dhënë institucionet që lidhen me bashkimin Europian, qeveria më pas i ka tërhequr. Dhe nuk është pjesa se Shqipëria nuk mund të fitoj dot ekonomikisht, është pjesa se si mund të kesh përdoren këto nisma pikërisht për të përfituar nga grupet kriminale. Garancia që mund t'i japin institucionet tona, do më thënë? Po. Sa mund garantojnë që gjithçka të shkojë siç duhet, Karaj? Jemi një ekonomi informale praktikisht, dhe kemi informalitet të lartë, edhe krahasim me vendet e tjera të rajonit, mbledhim me pak taksa, domethënë nuk kontrollojmë asë pjesë të ekonomisë që është taksuar aktualisht dhe që duhet të ishte, si thua, e menaxhueshme. Në këtë sens nuk e di se si do të kontrollonim një ekonomi që është ilegale dhe ku përfitimet më të mëdha i vinë për ilegalitetit, trafikut e të tjera. Kështu që arsyet pse tani, unë thashë më parë, mua më duket më shumë një spekulim, një përpjekje e qeverisë për të orientuar debat publik, nuk shoh se si mund përfitoj Shqipëria nga legalizimi i kanabisit mjekësar, sepse Shqipëria nuk ka në industri të jashtëzakonshme farmaceutike që mund të prodhoj këtë, që mund ta përpunoj, kemi një eksport të dikute 5 milion euro të bimë medicinale, nuk e di se sa mund të arrinim pa të sigurojshin ato kontratat që do të ndimonin apo që do të cilin punësim për të shitur pasaj kanabis, doko që ka shumë vënde më të mëdha se Shqipëria me industri shumë të zhvilluar që aktualisht e prodhojnë kanabis medicinal e përpunojnë e tjera, pa nuk e di se sa të efekshëm do të ishim në këtë garë. E vetë një garë ku ne kemi hyrë në mënyrë jo legale, ka qenë trafikimi kanabisit. Në këtë garë kemi pasur, po themi në thonjza, një farë suksesi për shkak të lidhjeve me afërsinë me Italinë apo vendet e tjera, të cilat nuk besoj që janë aq shumë të entuziazmuara nga ky propozim i qeverisë, siç thotë Ola, do të ndërhyjnë edhe mund ta do ndërhyjnë. Sigurisht do kanë kritikat e tyre për këtë përpjekje të qeverisë. Mund të jetë duke e përdorur qeveria këtë namin ton të keq, po them për sa i përket të çështjes së kanabisit si një lloj marketingu, pra ne njihemi si një treg i cili prodhon kanabis. Ndoshta kjo do lehtësoj edhe industrinë më pas për çështjen po e prodhimit. Do lehtësonte nëse Shqipëria do të futej në garë për të prodhuar kanabis, për të shitur kanabis rekreativ. Destinacion e për përdorim individual. Nëse ka patur një brend, ka qenë ai Lazaratit, i cili nuk është më. Megjithatë, unë dyshoj se sa do të jetë vlera reale e çmimit të kanabisit nëse legalizohet, sepse sot jemi me një treg ku 70%, 80% e këtij tregu të vlerjes së kanabisit në botë është informale. Dhe informaliteti gjithmonë frynë çmimet. Ndërkohë që nëse legalizohet, do kemi një çmim kosto prodhimi plus shitje dhe një marsh fitimi dhe çmimet mund të neutralizohen. Dhe kanabis mund të bëhet si çmimi i domates, apo i qepëve, apo i mollëve dhe pasaj klimat më të favorshme mund të konkurrojnë me njëra tjetrën. Këtë dyshoj në afat gjatë. Nëse shohim sot tregu i industrisë së kanabisit informal është 400 miliard dollar, ishit berjes që vlerësohet për vitin 2021, ndërkohë që tregu i shitjes është 30 miliard dollar në 2021 informale. Pra, kemi madje jo 70% sa çfarë shumë, po 95% që është tregu informal sa i përket vlerës së shitjes. Po ashtu edhe çmimi i 1 grami kanabisi është 9 dollar mesatare në botë, për kanabisin që shitet për qëllime mjekësore, ndërkohë që kanabisin në tregun e zi mund të varjojë çmimi i gramit 15 deri në 20 dollar. Pra gjithmonë informalia i ka çmimet më të larta.
dhe ka edhe riskun e të pakontrolluarës. Nëse mund të them edhe një fakt interesant, se çfarë ndodhi pas legalizimit të kanabisit në Kanada, duke qenë se shteti me numrin më të madh të popullsisë që u legalizua kanabisi, si për përdorim mjekësor që ishte bërë vitet më parë, si në për përdorim vetjak që u bë në tetor të 2018-s, menjëherë pas legalizimit të kanabis, stoqet e kompanive kryesore që kanë investuar për kanabisin farmaceutik ran. Dhe sot nëse flasim, kemi 4 kompanit kryesore, kemi Trulive, që nga viti 2018 deri tani kanë rënë me 53% vlera e stokut, kemi Kuralifin që ka rënë po 53%, Green Thumb ka rënë 35% dhe Tilray ka rënë me 67%. Flasim për kompani të cilat kanë një treg prej 5 miliard dollarësh në vit. Dhe kanë një vlerë stoku shumë të lartë. Lazimi. Shiko, paradoksalisht kanabisi është vetëm një produkt ndoshta që nga një anë ka efekte pozitive mjekësore, nëse përdoret për arsye mjekësore, por nga ana tjetër nëse përdoret për arsye rekreative kemi probleme, kemi kosto mjekësore. Dhe këtu askush po bën debatin se çfarë kosto do ke sistemi shëndetësor nëse në mënyrë hipotetike do legalizojmë kanabisin kreativ, ku shumica njerëz do e përdorin dhe pastaj do kemi probleme me shëndet mendor, probleme me shëndetin fizik. Pra, të gjitha ato duhet marrë parasysh që ka një paradoks. Dhe prandaj un jam kundra përdorimit të kanabisit për arsye rekreative, pikërisht për këtë arsye, sepse padyshim kostat e shoqërisë për të mbajtur një shoqëri e cila mund të ketë pasoja dhe ekonomike dhe financiare dhe fiskale, kuptimin e mirë të fjalës, sepse do duhet më shumë mjek, do duhet më shumë po themi instrumente të edukimit, arsimit etj, do duhet punojmë më shumë për të mos lejuar që kjo të bëhet një masivitet për shoqërinë, padyshim ha debat. Pra kështu që në këtë kuptim thënë ndryshe, pastaj elementi informaliteti, unë jam i gëzuar në këtë aspekt, nëse legalizohet për arsye po themi kultivimit për arsye prodhimi, pra edhe legalizimi për arsye mjekësore, çfarë ndodh është që nuk do jetë më i treg atraktiv kanabisi për bandat kriminale, sepse është ajo që do bie çmimi. Në moment që bie çmimi dhe gjaja ka ndodhur sot, kemi një zhvendosje të bandave kriminale nga ashashet te kokaina, te heroina dhe drogat e rënda. Pra, thënë ndryshe problemi kryesor sot në Shqipëri nuk besoj se është ashashi, kuptimin e qendrës kriminaliteti në vend. Është drogat e rënda, tranziti që bëjmë me gjithë zonat tjera. Pra, kështu të kuptim, unë besoj që ka një element pozitiv nëse prodhimi do jetë aq masiv dhe 100% e saj shkon vetëm për arsye pra të mjekësore, pra themi përpunimit në Shqipëri. Jam me këtë ide që duhet përpunuar Shqipëri, është kusht. Përndryshe, thjesht majnë kanabis. Kemi kapacitet të prodhuesi nëse është dhe hajde kontrollohet tani prodhimin këtu, thotë, ai do të çojë për arsye përpunimi në Itali. Po tani është kanabis kush e kush e do vlerëson atë? Ne shëmbullin më kryesor, furnizojmë 50% të importeve të SBA-ve me bimë medicinale dhe kur vjen puna, 1 kg i bimëve medicinale shitet atje 8 deri në 14 dollar, ndërkohë që shkon dhe përpunohet dhe më pas vlera arrin 60 deri në 200 dollar për llojet e bimëve të ndryshme sipas bimë. Pra, vetëm jam mundur se ne mund të përfitojmë pjesa e përpunimit. Vlera shtuar si kërkon investime shumë të mëdha në makineri dhe në certifikimin e këtyre. Pra, mos harrojmë zinxhirin e certifikimit. Ne sot nuk shesim dot mishin jashtë Shqipërisë. Përveç një marrëveshje që kemi bërë me Serbinë që nuk e di nëse funksionon apo jo. Pra edhe në tregun e Ballkanit ne nuk shesim dot mishin sepse nuk e certifikojmë dot. Imagjino tani të flasim për kanabisin. Kjo është arsye që unë them që duhet patjetër kompani remerpulacion global e certifikuar me treg të garantuar e cila ka kosto nëse vjen në Shqipëri dhe bën një aventurë thjesht për të dukur, do ketë kosto edhe në tregjet e kapitaleve se janë të kotuara në bursë. Kështu që do të jetë disa garanci natyrës komerciale në mënyrë që edhe shteti të angazhuar, por ndërkohë dhe ne si shoqëri të përfitojmë, sepse para që kosa kjo bim ka një vlerë shtuar 3 fish, 4 fish kur eksportohet për punuar, se sa eksportohet për punuar në Itali, Fillavien, atëherë këtu cilë është leverdia jonë. Kështu që këtë kuptim u them që garancia do të jenë sa shtetërore, kuptimin e menaxhimit të territorit, sa të kipa me burimin njerëzor, sepse thashë njëherë, idealisht nëse ka këtë vlerë të shtuar kjo bim ose ky lloj biznesi, mund të kemi që asnjë bujkë, asnjë fermer do të merret me produkte tjera ushqimore. Problemi është që duhet bërë ca zona pilot dhe të jetë kontrolluar, jo për masivitet, sepse ndryshe secili thotë, më mirë shkoj punoj te fabrika kanabisit, kur marr 1000 dollar në muaj, se sa punoj si fermer dhe gjithë ditën deri në darkë dhe nuk arrit dot të shes as domatën tek fshati. Mungon dhe infrastruktura për ta çuar drejt. Ka nevojë një kontroll total, si burimi njerëzore, si trajtimin e administrimit të territorit nga po themi instanca shtetërore policia këtë rast, si dhe nga garancia e një zinxhiri të mbyllur, nga prodhimi deri tek tregu final farmaceutik ku tjetër një kompani që është Shqipëri. Jo kompani ndryshme sepse pa ashtu pas ka kuptim. Kompani shqiptare prodhon këtu çol jashtë dhe çfarë marrim ne? Marrim thjesht
ca para që i majnë disa biznesmen, nuk shkon. Çështja është që ta bëjm, nëse do ta bëjm industri, nëse jo, pastaj më mirë mos bëhet. Mirë, për të kaluar edhe një herë te rasti Maqedonisë së Veriut, kam në një komunikim të drejtpërdrejtë me studion zoti Nabil Baush, ekspert ekonomie. Mirëdita, kënaqësi ju kem në këtë lidhje sot me studion. Si ka funksionuar në Maqedoni lejimi për kultivimin e kanabisit? Ka qenë kjo një iniciativë e suksesshme apo do e vlersoni të dështuar? Mirëdita, një përshëndetje të gjithëve në studion. Faleminderit për ftesën. Kështu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, më ngjason njësoj situata si në Shqipëri, sepse partës të këti kësaj ekonomia, këti biznesi ishte vetë reklamuës më madhë ishte qeveria në vitin 2016, dhe me një kompozitet dhe jashtëzakoni shumë të marë, arritëm të jemi indi 14, të cilin e legalizojmë kanabizin për përdorim medicinal, dhe më thamë për vajnë e kanabizit, dhe kështu që ju ofrua qytetarëve të Maqedonisë një industri e cila do të punsoj shumë vetë dhe do të pijesh një garanci të investimeve të huaja që do të bëjë Maqedonia. Për fat të keq, kjo përsëritet në vitin 2019, pasi që ligji është jashtëzakonisht shumë të lehtë dëshirosh, apo nuk të lejon funksionosh në kuptues, prapuan shumë biznesve që të marrin të licencohen, u bën aty afër 65, por që nuk ka arriti ashtu si kërkonte, ashtu si reklamonte qeveria se do të bëhet një industri që do të përfitojë shumë njerëz. Por fat të keq në Republikën e Maqedonisë së Veriut ekzistojnë këto biznese, janë shumë pak në numër. Profitabile deri diku mund të jenë si një biznes normal, funksionon me vështirësi të jashtëzakonisht shumë të mëdha, por arsye se në 2019 kur duhet të modifikohet ligji i kanabisit, i vajit të kanabisit, edhe një herë them, të shëndrojë një agencion për kontrolin e prodhimit të ligjit të vajtë e kanabisit, kjo nuk u erdhë edhe kështu që vazhdojmë me ligjin e vjetër. Ligji i vjetër është nuk ju mundëson këtyre kompanive që të funksionojnë ashtu si ato kanë menduar me investimet e tyre. Unë du të cekja diçka në aspekt ekonomik, këta kompani të cilat kanë investuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kanë bërë shumë kosto të mëdha të investimit. Për të kultivuar kanabisin është me vërtet një investim jashtëzakonisht shumë i madhë, edhe në kapitalin njerëzor, edhe në kapitalin financiar, impiantet jashtëzakonisht shumë të mëdha duhet, dhe dhe duhet rregullore të sakta për kultivimin e vajit të kanabisit. Edhe për fat të keq, këtë ne si shtetë, si Maqedoninë, nuk kemi këtë kondicion që ta kultivojmë të tim, por edhe nëse e shifni në tregun botërore, shqitja e vajit të kanabisit nuk është edhe se është një prodhim i cili kërkohet shumë, sepse edhe 5 shtetet nacionale, në ekonomit nacionale, prodhojnë atë vajin e kanabisit, ajtë sa ju nevojitet për ta. E tash, rasti Maqedonisë së Veriut, mund të temi se totalisht ai kompoziteti qeverisë dështoj se të kështu si biznese një kompani, dy kompani ato kanë filluar të provojnë, por paraqitet një fenomen tjetër në Republikën e Maqedonisë së Veriut për fat të keq, ne ngjelëm me shumë lule të kanabisit të fat që u premtohesht se ato do të munden të shtesin të legalizimi kanabisit dhe tashmë fuket, tash nuk kam si fakt, por ka filluar edhe kjo të keq përdorë, dhe në të shqitet në tregun e zi të lullja e kanabisit, pjesa e fatë që mbetet e asaj lullet, dhe të bëjë kogja problem në vendin të. Pra, stoku i lullet së kanabisit, që kompanive ju kanë betur, po e shesin në mënyrë ilegale në treg të zi? Tash, unë do duhet ju them, ka nuk kemi edhe fakte të vërteta, po për tre vite që kanë funksionuar të kompanit, do duhet të temprejt vitin 2018, të nëzjerin vajnë e kanabisit, për tre vite këto kanë ngellur, kjo bim kanë petur në përstoqet e këtyre kompanive, dhe që nuk kanë që ka t'i vojnë, spesë për ashtu se edhe kur është në stoqe, a i përbën shumë kost për të mëdhatë, a i duhet të ruhet në vende specifike, në vende të posaqme, kështu që edhe vetë për kompanin kryan penzime kjusë. Po ku dështoj Maqedonia e Veriut në këtë proces? Maqedonia e Veriut, si kushtë si shdo vend balkanik, që ka me kompozitet, e bën një biznes në të cilën ne nuk kemi një kurit të mëdhaja për të gjera,
Do të thonë, ne duhet në aspekt strategjik të fokusohemi në bizneset të cilat di më mirë të bëjnë. Do të thonë edhe di më mirë të kultivojnë, sepse shifni nëse ne orientohemi nga bizneset i bujqësisë dhe ja shifni kemi historie jashtëzakonisht suksesshme nga Shqipëria me kultivimin e pemëve dhe perimeve, ne këtu në Maqedoni më i marrim domaten e Shqipërisë e kultivojmë dhe është jashtëzakonisht në kualitet jashtëzakonisht shumë domat. E Maqedonia e Veriut dështojë se qeveria më mundës të do të sjellë një biznes diamanti këtu në Republikën e Maqedonisë dhe se ta është do turen të gjithë investitorët e botës dhe do të bimë këtu dhe do të kultivojmë këtë bimë. Po mos haroni se në nuk kemi edhe potencial njerëzor në Republikën e Maqedonisë përse për të kultivuar temën e bimën e kanabis, dhe duhet inxhinier të farmacisë, dhe duhet agronom, dhe duhet njerës të cilët bimë të kultivojnë këtë bimë, dhe nuk duhet vetëm njerës të forcës punëtore të kravë të thjeshtë. Dhe thonë, kjo kërkon njështë, jashtë dhe kuni shumë të marë. Dhe nuk e bëjmë këtë të kusë gjdo bimë tjetër gjithësore të cilët ne Zoti Baush, në fazën e parë, dha efekt përsa i përket punësimit? Jo, absolutisht, jo. Unë e thamë, në qdo periud kohore që kemi pa, jo, ajo ka bërë punësimit si qdo kompanije vogël, ose e mes, mini kompani familjarë në Republikën e Maqedonisë. Nuk dha ndonjë kosto jashtëzakonisht madhe. Nuk dha ato parat të cilat ki kryeministri tjetër, kryeministri Zoran Zaev, ata e filloj vëmëroja dhe filloj vazhdoj mëndej 10 dhe maja. Përëntuat të kemi në vit nga 100 milion të viza, dhe importojmë vajnë e kanabit, nga këtë dhe do të marim investimet vaja dhe do kemi 10.000 të punësuar, që edhe atëherë, dhe më thonë ne që jemi një osë mirë të rëfanave ekonomike, analizët ekonomike e tështë e tonin që është e pa mundur këtë gjë, dhe që nuk mundet në vajnë e kanabës, nuk kemi forcë punëtore dhe kapacitete financiare që bëjmë këtë gjëra, e ku më të bëjtë. Po kjo bëhet për propaganda politike, për fatë të keqë në për vendet tona dhe vazhdo në të bëhet ende dhe vazhdo në të kultivohet ende. Dështoj në gjdo aspekt, ja, dhe të tregoj një paradoks të Republikës e Maqedonisë për vajnë e kanabit, vetëm për vajnë e kanabit. Të është ju për të dashta importoni vajnë e kanabit. Nga vendi ju dhe të meni leje nga një agencioni të rikjot Malmet, agencioni për barat Republikës e Maqedonisë. Kjo kompani duhet këtë, kjo... Kemi në problem me lidhjen me ekspertin nga Maqedonia e Veriut, me Zotin Baush, pra sekundër edhe ne po e diskutonim, edhe në Maqedoninë e Veriut mungon eksperienca, mungon kualifikimi i forcës punëtore, ekziston rreziku që malli që ka mbetur stok të shitet në tregë të zi? Është një pushere, njëta e gjëndodhi dhe në Kanada, edhe zinxhiri i furnizimit të farmacive dhe dyqaneve që ishin të specializuara për shitjen e kanabis, pati një blokim, sepse duhet mbajtur në kushte frigoriferike të caktuara, duhet që stafit ishte i trajnuar për këtë. Pra, kur ka vënde që kanë eksperiencë në zhvillimin e shumë tregjeve dhe e kanë bërë nga Hiçi, që ka qenë një shtet i varfër deri në fillim të viteve të 80 dhe papritur u bëj pasur, sepse diti se si të investoj, imagjino tani pak për Shqipërinë, Ballkanin edhe Maqedoninë e Veriut. Unë di këtë nga fusha e bujqësisë, sepse është ajo që thashë edhe në fillim. A kanë bërë një studim që unë do bëj ligjin dhe nga kjo do përfitoj kaq. Dhe atëherë mund të jem shumë dakord edhe ti pranon edhe kosto sociale, sepse mund të përkthehet në të ardhura në bugjetin e shtetit. Qështja është, a ka një kompani farmaceutike të madhe, Pfizerit të zemë, ose dikush tjetër, që të thotë, unë dua ka ish prodhim kanabis, ose vaj nga lulja kanabisin nga Shqipëria. Pra, kontratat duhet të jenë të gatshme. Maqedonia e ka patur gjithë këto kontrata, se janë të gjitha që... Nuk besoj se deti kanë në zjarr këtu. Këtë po thoya që fillim. Ne do bëjmë kanabis se fitohet. Po ku e ke tregun? Kush të beson ti ku e ke kontratën? Un kam parë në Shqipëri fermer që kanë falimentuar, kam parë dhe fermer që ka gjetur kontratat usaj dikur i ka marrë si projekt në Lituani, në Britani, kanë bërë shalqinin nga divjaka dhe sot i ke ata fermerët më të suksesshëm. Janë bërë grumbullues. Pra, është pak ajo zgjuarësia se ku të kërkosh treg gjet. Nuk bëhen përpara ligjit. Bëhet më përpara studimi, gjendet tregu, e ke të sigurt kontratën, gjendet dhe kompania që ka eksperiencën dhe ekspertizën që të ndihmoj dhe pastaj nis bëhet ligji dhe ndërtohet gjithë infrastruktura. Lazimi. Po, pa dashur përsëri vetëm, pra unë po thoja këtë që. Punësim jo.
si biznese nuk janë të suksesshme, janë nga 67 që janë licensuar në fillim, janë vetëm pak të cilët edhe kanë kontrata për shitjen e vajit, ndërkohë që kemi dhe efektet të tjera, si kundër zotëria tha që ka mall stok, që është lulja e kanabisit, që bizneset nuk din ku ta çojnë se nuk është rregulluar me ligj, dhe që ekziston rreziku në mos bëhet aktualisht, shitet në treg të zi. Avantazhi ynë është që kemi model dështimit, vendit fqin, një ekonomi të ngjashme me tonën, le të themi. Po, padyshim, dhe padyshim mund të marrim se thuash të gjitha këto leksione ti kthejmë në 10 që të ndërpres, më të mirë në industrinë e prodhimit të mallrave ushqimor, sepse bëjnë cigaret, çokoladat, tonë të gjitha i importojmë, i kemi dështuar. Kolegu tha importojmë nga Shqipëria domate, por unë besoj se ne bërtojmë më shumë molla dhe produkte tjera ushqimore nga Maqedonia. Megjithatë, debat tjetër ky. Është historia e vjetër. Jo, 10 që të ndërpreva po për ta zgjuar. Po them të, që thashë njëherë, nëse nuk kemi një plan të mirë nga ETZ-ja, nga prodhimi deri në tregun final dhe thashë njëherë do doja që operatori që bën gjithë të gjë, pa dhe që të ka licencën, ti ketë mundësisht të gjitha bashkë, dhe linje prodhimit dhe përpunimit dhe tregun, para prakish për të dhënë licencë. Maqedonia këtë se ka bërë. Maqedonia u ka dhënë lokaleve. Dhe dy prej kompanive që janë suksesshme diku, janë kompani që kanë bashkëpunime me partner ndërkombëtar, që kanë gjetur tregun. Tani, në tërsi, si për avokadën e Kalifornisë, që thuaj prej kohësh, quhet Ari Jeshil, si për kanabisin mjekësor, që prap po konsiderohet si Ari Jeshil në Europë dhe në Amerikë, u besoj që nëse bëhet në mënyrë e duhur dhe vetëm në mënyrë se thua strikt një model i cili testohet në gjithë halka, padyshim që mund të jetë një sukses. Nuk po them se a priori ne mund të themi që është dështuar kudo, nuk po themi këtë. Ka dështuar Maqedonia, mund të jemi në soi suksesi, problemi është që çfarë po bëjmë për këtë dhe përpara se thjesht bëjmë ligj, bëjmë miratim ndoshta dhe opinion publik që të hajtë ta bën, unë do doja të kishë një plan të detajuar. Dhe a kemi dorim, dhemi pjesë të ndimeve ku kompani thashë njëherë pa ekspertizë, pa teknologji, sepse investimi kapital është i madh. E kemi zotin Baush prap për të bërë pjesë e bisedës. Kanë dështuar kompani dhe kanë humur parat. Dhe unë nuk besoj që ka kompani shqiptare që do bën kishë të luks që të investonin në plantacione, të investonin njëkohësisht në laboratore, të investonin në përpunim. Lasëm për miliona euro investim. Miliona euro investim. Kështu që më mirë e kufizon duke mos dhënë licenca, dhe thashë njëherë, kjo gatikaj duhet trajtuar si një treg rregulluar, siç është mineralet, siç është hidrokarburët. Ti të marrësh rent, që qeveria, shtetit me rent. Nëse fton një kompani ndërkombëtare që shfrytëzoi tokën shqiptare, punësoj dhe njerëz me paga të CO2 të mira, atëherë unë si qeveri më intereson të jetë rregulluar një, të bëhet i gjithë cikli i mbyllur në Shqipëri 2, të marrë rentën e fitimit si biznes me kompani ndërkombëtare, ndërkohë ajo ka kompani ka garancinë e shitjes së produktit farmaceutik apo vajt kanabisin në në tregun evropian. Në këtë moment u bë jashtë dhe jo. Jo, po them në kush ideale. Do të investonte njëri. Çështja është që nëse s'është se ato garancira, atë është kot. Po pse një biznes nga Kalifornia ku ka mundësi të investojë atje dhe ku nuk paguhen as rentë dhe ka rregullime shumë liberale do të vi të investojë në Shqipëri për të kanabisin. Problemi është tregu evropian. Duke qenë edhe një herë, ne nisim qeveria normalisht. Siç tha edhe zoti Baush nga Maqedonia. Po, e kemi zotin Baush në lidhje. Spekulim, është kjo një spekulim politik dhe nuk ka ndonjë arsye pse duhet që kryeministri të angazhohet në një debat të tillë, ndërkohë që pak vite më përpara e mohonte kategorikisht një mundësi të tillë dhe në të vërtetë ajo që mund të arrijmë është pak, është shumë pak ose asgjë. Qoftë nga ana ekonomike, përposa asaj joshjes që mund të ketë për shumë njerëz që të përfshihen në ilegalitet dhe të kemi përsëri burgje siç e kemi tani me fermer, me gra të moshuar ndonjëherë që janë në qeli për shkak të 20, 30, 40 rrojve në oborr. Shiko, interesi... Vëdëm të qonë asë gjukundi tjetë. Atyre kri... Mënyra se si është gritur debati, të qonë vëdëm këtu, pra nuk qonë asë gjukundi tjetër. Kja ka një vendi politik që do bëhet, një. Së dyti, interesi mund të edhe qeverisë që të kjo dështoj për shkak se jep shkak edhe sektorit informal të vazhdoj punën, pra sinjali është që tani ne do prodhojmë kanabis dhe në duhet për efekte medicinale, për ndërkohë që lloj që po funksionojnë këto bizneset lokale efekteve apo për kanabis medicinale, atëre çau prodhua, hajde do burra ta shesim prapë legalisht. Pra, thën këtë u them që nëse është marrë vendim i tillë, hajde të bëjmë presionin e durr që të kemi mekanizma të garantues. Nëse si kemi atëre, hajde të bëjmë sikur e dam sinjalin ndonjë. Po të shojmë modelin e rajonit, më shumë interes ekonomik ka tek zhvillimi laboratorëve, pra i përpunimit të lulës së kanabis. Po mos ha të në Shqipëri. Ne nuk kemi ato lloj sipërfaqesh që ka që kanë plantacionet në Shtetet e Bashkuara apo në shumë vende që ka sipërfaqe si të madhe toke. Po them se do që të kesh fuqi konkurruese. Po them nuk kemi as më të mirët që e bëjmë lëndën e kanabisit shumë të madhe të lartë dhe ti nxjerrim sa më shumë produkt një bime.
Nëse duam të specializohemi, mund të specializohemi vetëm te kjo hall. Po nuk e di se sa do na besojnë edhe nëse ka treg për Shqipërinë. Po tani edhe prodhimin nga jashtë ta marrim kanabisin në Shqipërinë, ku ta çojmë jashtë se këtu s'ka treg, kështu që normalisht. Zoti Baush, për sa i përket rastit të Maqedonisë së Veriut, a pati konsulencë me kompani ndërkombëtare për mënyrën se si kompani tuaja vendase do funksiononit? Ja do t'ju tregoj tash një shembull edhe me këtë do tregoj modelin e dështimit të asaj që e paraqitë qeveria, se ato si biznesi do të funksionojë, më thonë, profitabile ose profitabile, do të varet nga kapitali tuaj i atyre privat. Ne në Maqedoninë e Veriut kemi një kompani që është farmaceutike, dhe është regionale dhe shumë është kompani profitabile, ka imen alkoloidi i Shkupit, dhe është balkanike, por edhe botërore, dhe më thonë njifet produktet e alkoloidit të Shkupit, dhe të tregoj se alkoloidi i Shkupit asë njëherë nuk ka treguar asë një far interesi për të kultivuar kanabis ose të hije në sektorin e përpunimit e kanabis. Se? Dhe kjo e dëshmonat, po për arsye se nuk është profitabil për kompaninë alkoloidit, për amendoni, më shumë fokusohet në këto bimët malore, në qajrat të ndryshme, e tjere tjere, sësa edhe në varnat medicinale, që e gjë normale, sësa në përpunimin dhe përdorimin e kanabis. Do më thonë, kjo është, unë e gjise edhe disa lule që grimpullohen nga pjesa veriore e Shqipërisë, përfundojnë në kompaninë tonë alkoholit të tu, si të farë ashtu dhe më ndoj përpunojnë në qajra, në disa medikamentet të cilët përdorin këtë të në. Dhe ja e shqipni, kompanijë të sukseshme nuk ka nevojt që qeveria me një pompozitet jashtë zakonisht të matë të tregoj se ja ne kaluam me një biznis modeli të sukseshme. Po ja që Shqipëria, unë mendoj, mendimi im është për Shqipërinë se u kap në pjesën e përpunimit të kanabisit që është në mënyrë ilegale e shqipte, dhe aji dalimi me atë kanabis dhe me këtë kanabis këtu që e kemi ne është jashtë zakonisht shumë i madh. Unë falenderoj që ishit me ne sot. Lazimi për ta mbyllur. Jo, do nënë, kjo do jetin debat që dhe vazhdoj, problemi ime është i tidhë që nëse është marri vendim dhe ka një vendim politik dhe ndoshtë nesë pas nesër do jetë dhe do shokim një qësë dhe para që nuk i dim njërës cilët nuk i marrë me kujton biznesën nga më ndryshme dhe praktikisht kjo është i farë mënyrë një sinjal për thënë që do bëtë prapë mënyrë kaotike, do kemi prapë një shtim prodhimit kanabisi, për ndërko informatetit do vazhdoj dhe për mua më shesus është fakti që nëse kemi dalë për qeveria ka një vullnet tilë, do të bëti qka si shduhet, do duhet të shikoj mekanizmin, si së shashe njërë, nga AETJ-n. Për ndryshe, kam të gjithë dyshimet e botës, me gjithë ju këtu në panel, edhe me gjithë qytetarë shqiptarë, që themi që kjo është një sinjal për të thënë që shtoni prodhimin, për pastaj çupa puna, do jamin sa licenca cilat dështojnë, ndërko prodhimi është bërë, se funditës prodhimin e intereson për efekte ilegale, jo për efekte kanabisi mikësor. Kështu që frika ime është e tillë që sinjalin është dhënë. Nëse ne duam të parajgjykojmë qeverinë që do të bëjë diçka për smbari, atëherë ta shikojmë nëse do jetë me model biznesi saktuar, me mekanizma, me aktin ligjore, me kompani që do marrë, sepse funditës kompani pa njohura, inkognito, cila do duhet provojnë këtu, përpunojnë këtu dhe ndoshta përmbysin tregun ndërkombëtar këtë askush e ha. Por një kompani amerikane apo kanadeze që thotë e kam afër tregun evropian, për të shitur në Poloni, Gjermani, ku do të çfarë, vajën kanabis apo produkte farmaceutike, kjo mund bën sens në kuptimin e tregjeve afërsisë tregut evropian me Shqipërinë. E vetëm gjë që u them. Zama, nga ana e përfitimit ekonomik, unë mendoj që duhet ishim të parët që ta bënim që të përfitonin vitet e para sa pa u legalizuar tek të gjitha vendet. Mesa po sho, tendencën e tregjeve globale është që të gjitha shtetet po e legalizojnë. Shtetet më të zhvilluara dhe që kanë vendosje të shtetit ligjor më përpara, disa si Shqipëria do të bëhet brenda dekadës kësaj dekade. Ta zem. Por, në momenti që legalizohet, çmimi do të shfryhet dhe do të jetë një produkt bujqësor i thjesht dhe ne do ndajmë atë pjesë të market share-it njësoj me vendet e tjera në proporcion dhe nuk do kemi ndonjë përfitim të madh ekonomik. Gjithsesi, besoj që për një menaxhim si Shqipëria ka shumë rrezike. Po patu, dhe shumët e larta sot faktikisht përfundojnë në pak duar të atyre që janë kryesisht grupet e organizuara, nuk është se përfiton fermeri i shkret i cili prap 300.000 lekë në vend do merr si tek fusha kanabisit të fusha domatës. Po, patjetër, vetëm do ke sigurime në momentin që do të jetë ilegalizuar. Do jetë siguruar, po. Mendoj, pra, për ta mbyllur, duke u kthyer asaj që thash fillim, mendoj që debati është i nisur ters, do të flasim për një pjesë shumë të vogël të tregut që
është një debat që nxitet në Shqipëri për shkak të ekzistencës një tregu shumë të madh informal të tregtisë kanabisit, por që nuk ka asnjë lloj lidhje me atë që supozohet se po bën qeveria, dhe ndërkohë jemi një nga vendet që ka që kanë mban në qeli shumë njerëz për shkak të kultivimit të kanabisit dhe që nuk ka të rregulluar as të konsumit, se kultivimi është e konsumit. Jo, konsumi nuk dënohet në Shqipëri, dënohet mbajtja për të një sasi të caktuar, por që kemi po themi burgje të mbushura me persona që penalizohen të ri, të reja dhe të moshuar ndonjëherë dhe ndërkohë nga ana tjetër e gjithë kjo ngrihet pa një plan, pa një ide se ku po shkohet dhe pa pasur realisht diçka pa qenë nevojshme realisht në një farë sensi. Më duhet ta mbyll, por në diënin tuaj ka aktualisht kërkesa për licencim nga kompani? Po, për sa kohë nuk ka një ligj, nuk ka se si të ketë kërkesa, po interesa ka. Interesa edhe nga biznesmen të mëdhenj vendas në Shqipëri, ka interesa edhe nga disa biznesmen që duan të ofrojnë kompani të huaja, sipas atyre që kemi dëgjuar në treg edhe në lajmet e përditshme të ekonomisë. Kënaqësi t'u kisha sot në studio. Kënaqësi. Ne kemi ardhur në fund të MCN Ekonomia dhe për sot, bashkë takojemi nesër në orën 14.